We're getting to the election for that. We're getting to the election Spari duhet ju përshëndes ju, gazetarët dhe operatorët që ndodheni këtu natë për natë me protestuesit. Me banorët të Unazës Re, të cilët ja kanë dalë përmes qendresës tyre, të rrëzojnë një nga projektet më korruptive në historinë e Evropës. Para disa ditësh po dëgjova disa prej banorëve që po analizonin fare qartë atë që ka ndodhur. Në më pak se 2 kilometra janë angazhuar 3 kompani, edhe nga ana e menaxhimit punës, 3 kompani më shumë pengojnë njëra tjetrën se sa përshpejtojnë zhvillimin e projektit në një gjatësi prej vetëm 2 kilometrash. Është qartë pra se kompania Fantazm e regjistruar në parajsë fiskale nuk kishte asnjë rol tjetër përveç se të merrte paratë e Edi Ramës dhe që t'i çonte në Amerikë. Të merrte pra paratë shqiptarëve që kishte në plan t'i vithte Edi Rama dhe t'i çonte në Amerikë. Tani pse e them këtë? Është e rëndësishme ta kuptoni dhe ta kuptojë çdo shqiptar se ajo që ka ndodhur këtu nuk mund ndodh as si plan vetëm i Damian Gjikjurit, as vetëm i Arben Ametajt, as vetëm i Erion Velis, por i një autoriteti i cili është në gjendje të bëjë koordinimi mes Ministrisë Financës, Ministrisë Ekonomisë, Ministrisë Infrastrukturës, Autoritetit Rrugor Shqiptar, Policisë Shtetit, Inspektoriatit Kombëtar Mbrojtjes Territorit, Bashkisë Tiranës dhe një të kohë të mbyllë gojën Prokurorisë dhe të urdhërojë Agjencinë e Prokurimit Publik dhe Qendrën Kombëtare të Regjistrimit të mbyllin sytë para falsifikimit. Shikoni sa shumë agjenci janë. Lodhesh dhe po t'i numrosh. Kush e ka autoritetin? Ti bin të gjitha këto agjenci që shkeni ligjin në të dyja këmbët. Për të mbyllur syt para një kompanie fantazm, roli vetëm i cilit nuk ishte të transportonte as asfalt, as zhavor, por transportonte parat që Edi Rama do vithte këtu për në Amerikë, për në kontot bankare në parajsat fiskale. Duke ju përshëndetur ju dhe të gjithë punonjësit e medias që kanë qenë këtu gjithë këto ditë, duhet ju bëj një thirrje kryeredaktorëve të hapin ekranin gjatë gjithë kohës protestës. Unë jam këtu dhe sa herë që unë vi, ju filloni transmetimin live, po transmetimin live kur ta banorë shprejnë nga zemra atë që mund ndjenë prindrit në prag festash ku në vend që të përgatisin tavolinën, në vend që të çajnë hallët, gjenë mundësit për të kënaqur këta voglush, vi dhe protestojnë ditë për ditë këtu, këtë ndjeshmëri nuk duhet ta heqin nga ekranet. Këtë ndjeshmëri duhet ta shohin gjithë shqiptarët, se përndryshe ata që marrin vendimin t'i heqin nga ekranet protestuesit, heqin zërin e tyre, heqin vojtin e tyre, i bëjnë një shërbim të keqes dhe bëjnë pal me hajdutët. Së treti duhet të them se afera që nisi si korrupsioni pastër me lekët e buxhetit të shtetit është provuar sot si një aferë edhe më e thellë kriminale. Është provuar se Edi Rama dhe Erion Veliaj kanë nënshkruar ndryshimin e planit urbanistik për të bërë diçka të paparë të padëgjuar që nga koha e Romës lashtë. Kanë firmosur për të zhvendosur lumin e lanës, për të hapur rrugë prishjes së shtëpive të mbi 200 familjeve që mos cënohet asnjë centimetër katror i një zhvillimi të një trafikanti dënuar droge, i cili do të ndërtojë atje një projekt me vlerë prej 60 milion eurosh. Bravo! Ky akt kriminal tregon se si funksionon sot shteti. Shteti funksionon si një shtet hajdut, ku Edi Rama vullos në nënshkruar dhe detyron çdo në punës shteti dhe çdo minister të nënshkruaj akte korruptive si ky i Unazës Re. 3 lote për 2 kilometra, ku një nga fitusit ka vetëm një rol të ngarkoj parat e qytetarve e t'i transportoj për mes skemës pastrimit parave në Amerikë. Ja se si funksionon shteti, në orta krime krimin. Marrin një teritor, i detyrojnë banorët, pronarët e këti teritori, t'ja kalojnë pronësi një trafikantit dënuar, dhe pastaj zhvendosin shtratin e lumit, ndryshojnë planin urbanistik, Edi Rama dhe Erion Velia, kanë firmat e tyre aty, dhe bëjë thirje kryeredaktorëve të medias së shkruar dhe medias vizive, mos tonë si pas pretendimeve, po të nxjerrin dokumentin, pak është detyrë e medias ta kishte bërë këtë investigim, e ka bërë opozita, të nxjerrin planin urbanistik të Tiranës nënshkruar nga Edi Rama dhe Erion Velia, ku tregohet qartë gjëja më e pamendueshme, më absurde, po them edhe një herë që nga koha e Romës lashtë. Se si i pari vendit dhe i pari qytetit zhvendosin lumin, e çojnë rrjedhën e lumit, shtratin e lumit për të prishur 200 shtëpi, vetëm e vetëm që mos t'i preket prona ku ndërton ortaku i Tauland Ballës,
me firmën e Erjon Velis, Edi Ramës dhe nesër si do të dalë me fakte nga selia e Partisë Demokratike edhe me firmën e Arben Ahmetajt. Tek Unazare, këto javë është zhvilluar një betejë qytetare me të keqen. Në fillim, duke se kjo betejë nuk do fitojë, sepse Edi Rama suli kundër këtyre banorëve gjithçka, dhunën e gangsterëve që janë të angazhuar për të marrë paratë Unazës dhe paratë e ndërtimit atje, dhunën e policisë, sharrit dhe shpifjet e tij, gjuhën e tij të rëndë, të ndyrë, duke i etiketuar shpellare, kadrin, shpifjet dhe mashtrimet sikur këta banorë ishin milionerë dhe po mbronin prona prej shumë milionë eurosh, ku në fakt milionat po i vithë vetë Edi Rama. I vun pra banorët, u përpoqën t'i vënë banorët kundër qytetarëve duke i quajtur zaptues. Në fakt secili prej tyre ka blerë pronën, ka certifikatën e blerjes pronës. Gjithë secili prej tyre e ka blerë pronën dhe është proces legalizimi, atë legalizimi që ky e premtoi falas. Pra ka nxjerrën pa edhe mashtrimin e Edi Ramës. Por mbi të gjitha ka nxjerrën pa sepse sot shteti shqiptar nuk i shërben qytetarëve. Sepse sot shteti shqiptar i shërben vetëm oligarkëve dhe kriminalëve sepse me ta ka lidhur pakti. Kjo është arsyeja sepse partia në parlament u bashkuan kartonat e deputetëve të lidhur me krimin për të hedhur poshtë ligjin për vettingun. Sepse në akte të tilla korruptive si ky, i trafikantit dënuar që zhvendos lumin e lanës, kështu është zhvendosur kushtetuta, kështu është zhvendosur ligji, kështu shkelen ditë për ditë të drejtat dhe liritë e qytetarëve për të favorizuar kriminalët dhe oligarkët. Ndaj kjo betejë është simbolik për një betejë shumë të madhe që ka nisur në gjithë vendin, për betejën e studentëve, të cilët e kuptojnë se zgjidhja nuk mund të vijë thjesht dhe vetëm nga ulja e tarifave, por duhet të vijë nga rrëzimi i sistemit degeneruar arsimor, nga rrëzimi i ligjit korruptiv për arsimin, nga ngritja sipërmarrjes e fermerëve, e qytetarëve që kanë bllokuar dhe kanë paralajmëruar bllokime rrugës dhe ulje qepenësh, sepse shqiptarët paguajnë çmimin më të lartë të naftës, çmimin më të lartë të energjisë, në vendin më të varfër, me fuqinë më të ulët vlerëse për të mbushur pikërisht xhepat e Edi Ramës dhe të klikës së kriminalëve dhe oligarkëve me cilët ai qeveris. Ndaj fitoria e plot e kauzës së Unazës së Re, fal qendresës së tyre, bashkimit të tyre, do të jetë edhe fillimi i një kapitulli të ri në historinë 28 vjeçare të pluralizmit në Shqipëri, ku për herë të parë qytetarët tregojnë forcën e tyre. Ku për herë të parë qytetarët nuk i merr më peng as kriminali, as hajduti, as oligarku, as qeveritari lidhur me ta. Ku për herë të parë, siç e thon prej ditës së parë këtu tek Unazare, këtu vendosin qytetarët. Ndaj bravo! Qeveri hajdute! Qeveri hajdute! Qeveri hajdute! Qeveri hajdute! Qeveri hajdute! Qeveri hajdute! Për ne si opozit, është jo vetëm detyrë të jemi në krahun e njerëzve këtu, siç kemi qenë gjithë ditë, po dhe në protesta tjera që janë zhvilluar. Është jo vetëm detyrë të mbështesim pa kushte protestën dhe kërkesat e studentëve, por është po kështu edhe një frymëzim të shohim se si aty ku qytetarët me të vërtetë vendosin të ngrihen, aty bie e keqja. Le të jetë ky mësimi i jo vetëm i fundit të këtij viti të vështirë për shqiptarët, por edhe shpresa për vitin e ri që po vjen. Shpresa që kjo sakrificë e banorëve të Unazës, sakrifica e studentëve dhe vendosmëria e tyre për të përballur, t'i hapin rrugën një Shqipërie kur gjithë qytetarët bashkë të ndihemi pjesë e një komuniteti, e një familje, ku e keqja mos na hedh më kundër njëri tjetrit dhe ku kushtetuta dhe ligji zbatohen njësoj si për qytetarët, ashtu dhe për politikanët, dhe kjo është edhe arsyeja sepse betejë jonë për pastrimin e politikës nga krimi do të vazhdojë deri në fitoren e saj. Bravo! Topu kryetar! Kur ti shpresën këtyre fëmijëve që ditë e natë ngelen këtu. Qeveria korruptuar! Qeveria korruptuar! Qeveria korruptuar! Qeveria korruptuar! Dua vetëm pak çetë. Dua të bëj vetëm një pyetje. A e një dakord që datën 31 të bëjmë këtu gjithë vitin e ripas?